Shikues të Radio Televizionit të Utaja, ku rikthehemi në studio, qëndrojmë në pjesën e dytë të emisionit të mëngjesit ditë e re, ku tani do të vijojmë me temën dhe të ftuarin e ditës. Në të gjithë botën, tetori është muaji i ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, për zbulimin e hershëm të kësaj smundje dhe synon të shpërndajë informacion dhe të këshillojë popullatën për kujdesin që duhet të trajtojmë për shëndetin e gjirit. Në mënyrë virtuale, të ftuar këtë mëngjes, kemi onkologen Vildana Goga Çmega. Mirë mëngjesi, Vildana. Mirë mëngjesi, Ekzona. Është kënaqësi që jam me ju qoftë edhe virtualisht, për kundër që kisha dasht, isha edhe unë në ulqim këtë kohë. Është kënaqësia edhe jona që t'ju kemi këtë mëngjes të flasim pak për muajin, ashtu si që quhet muaji tetor roz. Vildana, na tregoni pak, çfarë është kanceri i gjirit që të flasim pak në tërsi për të? Pse njihet si tetori roz? Fillimisht, pse njihet si muaji roz, është muaji i ndërgjegjësimit që është kushtuar vetëm kancerit të gjirit, duke përfshirë, do të thotë, në këtë muaj ngritjen e vetëdijsimit për gratë në mbar botën, për simptomatologjitë, në faktorët e riskut, edhe mënyrën e trajtimit për kancer të gjirit. Mirë po do të thoja që nuk mjafton për gruan ti kushtohet kujdes shëndetit saj vetëm gjatë një muaji, por kujdesin shëndetësor gruaja duhet ta ketë çdo ditë gjatë tërë vitit. Po sido që të jetë, dua t'ju falenderoj edhe njëherë për ftesën edhe që nëpërmes programit tuaj mundsoni që të ngritet vetësimi dhe ndërgjegjësimi i gruas për kontrolla të rregullta edhe rutinë tek mjekët përkatës. Kanceri i gjirit është një rritje e pakontrolluar e qelizave mbrenda për mbrenda strukturës së gjinit. Do të thotë qelizat e dëmtuara që supozohet që ishin dashtë që të vdesin, ato rriten, grumbullohen në gjinë, në pjesën e kanaleve qumshtore dhe në pjesën ku grumbullohet qumshti i gjinit, në strukturat të gjinit, edhe vjen deri tek kompromitimi aty në dy strukturave në gjinë, si pasojë e saj mundet qelizat malinje prej aty formacionit të gjirit në duktus apo në lubuluse, si që quajmë ne, të dalë edhe jashtë tyre, edhe të metastazoj në për regione fillimisht më të afërta të gjirit, si që është në vetë pjesë të ndryshme të gjirit, sepse s'do të që një tumor i gjirit të jetë i fokusuar vetëm në një lobë apo në një struktur të gjirit, për mund të jetë multicentrik, do të thotë në për komplet strukturën e gjirit, mund të kaloj mandej që lizat malinje në aksil apo në nënsjetull, prej nënsjetlës mund të metastazojt me rrug hematogjene ose me rrug të gjakut edhe në për organet tjera vitale në trupin e njeriut, si që është mëlqia, mushkrit, sistemi nervor qëndror, eshtrat edhe shumë e shumë organet tjera. Nëse mund t'ju pyes, në atregoni sa herë në vit është rekomandueshme që një grua, një vajz të shkoj të kontrolohet, të bëj kontrol? Fillimisht, duat të them kështu, se cila vajz duhet të kujdeset për shëndetin e vetë prej momentit të menstruacionit parë. Ajo të mësohet me formën anatomike dhe strukturën e gjinit të saj. Ndërsa prej moshës 20 vjeçare është rekomanduashme që të filloj për hertë par egzaminimet në gji, edhe atë me ultrazë. Do të thotë pse përzgjedhet mosha 20 vjeçare, sepse atëherë njihet si kurse 95% është zhvilluar në total gjiri, do të thotë është pothuaj se gji i konsoliduar i femrës, i cili nuk do të pësoj ndryshime shumë të mdhaja mandej gjatë jetës, kështu që prej moshës pjekuris apo maturimit total të gjirit, fidojnë edhe egzaminimet cilat shkojnë si pas rekomendimeve botërore prej moshës 20 vjeqare dhe rinë moshën 40 vjeqare me ultrazë, ndërsa prej moshës 40 vjeqare dhe tutje dhe rinë moshën 70 vjeqare me mamografi.
Mirë po, kur i përcaktoj këta dy mosha, nuk do të thotë se janë moshat prera për ekzaminim. Mund të fillohet ekzaminimi edhe më herët nëse ka indikacione të llojeve të ndryshme. Kur këto indikacione kanë të baj me femra cilat kanë rrezikshmëri të lartë për shfaqje të kancerit të gjirit. Kjo rrezikshmëri e lartë është do të thotë kur dikush në familje e ka pas kancerin e gjirit, kur femrat në moshë të hershme të femirisë kanë psu rrezatim apo ndonjë intervenim në pjesën e gjoksit, në pjesën e gjirit, ose gjatë zhvillimit të gjirit kanë pa ndonjë malformacion ose ndonjë keq zhvillim të gjirit. Ta janë ndërthot femra që janë matë rizikuara edhe para moshës 20 vjeqare mund të hyjnë në ekzaminime mamografike edhe moshën para 20 vjeqare mund të kërkojnë ndihmën mjekut përkatë. Si shkon trajtimi i personave që janë të sëmurë apo të prekur nga kanceri i gjirit? Trajtimi është multidisiplinar, sepse një ekip mjekësore e tërë e përmban trajtimin sa i përket kancerit të gjirit, sepse në realitet është edhe sëmundje mjaft komplekse kancerin në përgjithësi. Aq më shumë kanceri i gjirit, mirë po fatmirësisht kur flasim për trajtimin e kancerit gjirit, në këto momente mburremi me arritshmërinë në format e trajtimit. Edhe jam e bindur që mbas 10 viteve kanceri i gjirit do të kalojë në një sëmundje kronike e cila nuk do të sjellë shqetësime sa ka sjellë deri më tani, sepse trajtimi realisht si para 10 viteve është komplet ndryshe me trajtimin i cili është duke ndodhur tani, e që është trajtim i personalizuar apo trajtim individual i çdo gruaje që vuan nga kanceri i gjirit. Përderisa më herët kanceri i gjirit është trajtuar me forma të kimioterapisë të përgjithshme për çdo njërën grua të njëjtë, tani forma trajtimit ka avancuar mjaft në aspekt genetik edhe në aspekt biomolekular, ku secila grua merr formën e vet trajtimit. Do thotë për tumorin e njëjtë, për kancerin e njëjtë, me të dhëna të njëjta, mirë po me disa ndryshime që vetëm gruaja individualisht mund t'i ketë, arrihet mënyra më e mirë e trajtimit tek gruaja. Mirë po pasi me pyete se cilat janë format e trajtimit, është forma e trajtimit kirurgjikale e kancerit të gjirit, është forma e trajtimit me radioterapi, edhe forma e trajtimit sistemike, ku hynë kimioterapia, hynë imunoterapia, hormonoterapia, target terapia, edhe disa lloje tjera të terapive sistemike. Këto kishin qenë tri komponentet kryesore trajtimit të kancerit të gjirit. Cilat janë ato simptomat të para që gruaja, femra apo vajza mund të ti shohë dhe si ti dalloj që është kjo lloj sëmundje? Egzona kisha dashtë para se flas për simptomatologjinë. Unë këtu sot jam për vendisimin edhe ngritjen e ndërgjegjes së gruas Po. për ekzaminime para shfaqjes simptomave, sepse me Organizata Botërore e Shëndetësisë don të arrijë këtë qëllim në vitet e ardhshme që gruaja të vendisohet për kontrolla të rregullta tek mjeku përkatës pa simptomatologji. Edhe do dëshiroja që asnjëra grua e cila vjen për te mjeku për të ekzaminuar për kancer të gji, për gji, mos rezultojë me kancer si pasojë e skriningut apo depistimit të detektimit të hershëm. Por në qoftë se flasim për shenja, cilat ende vazhdojnë të jetë dukuri jo e rrallë në rrethin tonë, atëherë fillimisht dua të ceki që simptomat e kancerit gjirit janë shumë të mshefta në fillim. Edhe në qoftë se një grua pret derisa të prek diçka në gjirin e saj, kalon një distancë kohore shumë e gjatë. Kështu që
Kur bëhet 1 cm një formacion që preket në gjinë, do të thotë gruaja prej asaj smundje minimum ka kaluar 7 deri në 8 vite që ka pas ndryshim në gjinë. Dhe e ceka realisht një prej simptomave që është më shpesht që gruaja gjatë aktiviteteve të ndryshme ditore të saj me prekjet në gjinë detekton një formacion, një tumefaksion ose një nodus ose si ta quaj ndryshe një rritje në gjinë e cila nuk ka ekzistuar më herët. Mëndej, ky formacion mundet mu prek edhe në nënsjetull, do thotë nyjet limfatike në qose janë të prekura në nënsjetull, mundet me qenë të detektushme me palpacion ose me prekje, do thotë të njajtën kohë e vren një ndryshim në nënsjetull. Mirë po, ndryshime tjera mundet me qenë saj përket simptomatologjisë, komplet në strukturën e gjirit, në formën e gjirit, edhe në lëkurën e gjirit. Lëkura e gjirit me fitu ngjyrë të kuqe, mu ba e trash si lëkura e portokallit me ata poret e detektushme, mandej ndryshime në majën e gjirit, maja e gjirit me qenë e tërhekun apo e futun brenda, rrjedhje prej majës e gjirit që nuk është qumsht, por është lang i cili mund të mbaj erë, mund të jetë me ngjyrë ose me qenë edhe gjak, mundet me pas erozione ose si të them ulceracione, do të thotë lëkura e gjirit e majës së gjirit me qenë e çame edhe me qenë e thatë, do të thotë çdo ndryshim i tillë mund të qenë një prej shenjave dhe simptomave që gruaja duhet vizitohet tek mjeku nëse detekton në gjirin e saj. Këto do ishin simptomat lokale, po ka dhe simptomat përgjithshme që jep kanceri i gjirit. Por që vërtet edhe njëherë po tham nuk do dëshiroja asnjë grua që të zbulohet kur simptomatologjia është e përgjithshme, kur ka edhe metastaza nëpër organe tjera që mandej simptomat vijnë prej metastazave nëpër organe të tjera vitale të gruas e jo prej ndryshimeve lokale të ngjitur. Sa i përket gjatë periudhës së trajtimit, a duhet që gruaja të ketë kujdes në stilin e jetës, në stilin e ushqyerjes dhe në të gjitha këto pjesë? Pikrisht egzon është kjo e cila inkurajohet tek gruaja jo vetëm gjatë trajtimit kur është smur me kancer të gjirit, po inkurajohet ndryshimi i stilit të jetës dhe të bëjnë jetë të shëndetshme para se sa shfaqet kanceri i gjirit. Dua ta cekë studimin e fundit për dëgjuesit edhe shikuesit tan që bëhet ndërlidhja midis momentit shfaqjes kancerit të gjirit edhe stilit të shëndetshëm të jetës, duke e rujt peshën trupore edhe duke pas një dietë të mirë fillt gjatë tërë jetës vet, do të thotë që është arrit prej 10 deri 20 apo 30 viteve të shtyhet fillimi i shfaqjes së kancerit të gruas në jetë. Do të thotë sa më tepër një stil që të bën të jetës të shëndosh me dieta të balancuara edhe me mbajtjen e peshës trupore normale, shtyret deri në 30 vjet mundësia për shfaqjen e kancerit të gruas tek një grua. Cilat Kështu janë, që jo vetëm po. gjatë trajtimit, por edhe gjatë komplet jetës saj, për ta evitu kancerin e gjirit, duhen të tërmerën masa për stil të shëndetshëm të jetesës. Edhe gjatë njajtat masa rekomandohen për gruan edhe kur është gjatë trajtimit me format ndryshme të terapisë specifike onkologjike që të baj jetë aktive, ma me pak stres, edhe me dieta sa më të balansuara edhe me mirëmbajtje të peshës trupore. Ju si onkologe, cilat janë ato këshilla që jepni pacientes gjatë trajtimit që është duke bërë? Cilat janë më të referuara? Tash, kjo varet edhe
si na e bëm qasjen ndaj pacientit, sepse secili pacient ka edhe specifikat e veta kur është fjala për këshillat tona. Thashë edhe në fillim, onkologjia është shumë komplekse, nuk lyp pacienti vetëm trajtim me ilaçe onkologjike, lyp trajtim edhe psikologjik, jo vetëm pacienti, por edhe komplet familja, sepse e dim kur dikush është i smur në familje, është komplet familja e smur, e lema kur ka të baj me smundje tila, si që është aspekti i smundjeve kanceroze. Mirë po ajo këshilla cilat na i referohemi pacientëve më shpesh është që ta marrin me thjeshtësi formën e smundjes cilën e kanë, që ta ruajnë imunitetin e tyre për ta luftu këtë smundje tjetër, edhe normal që ti nënshtrohen komplet trajtimeve të përcaktuara në kohë, edhe të gjithë përfshira mbrenda për mbrenda aspektit e trajtimit, sepse vërtet është e pa mundur një trajtim i mirëfillt nga onkologu në qo se pacienti nuk e përfill edhe në qo se pacienti vazhdon me stil tjetër si maheret me konsumim të alkoholit, me konsumim duhanit ose me jetë pasive cilën e ka ba deri atëherë. Dua të ndalem përsëri tek muaji roz, muaji tetor, kështu si që kanë quajtur. Me tregoni, a bëhen ndoshta edhe organizime të ndryshme për këtë kushtuar këtij muaji për të vëdijsuar? Unë e flasë për Kosovën, brenda 10 viteve të fundit, këtu është arrit jashtëzakonisht përparim i madh sa i përket vetësimit të gruas në aspektin e ekzaminimit të gjinit. Kisha dashur që të jetë edhe në Malzi, edhe të kisha informacion të ndaja dhe për malin e zi këtë informacionin cilin e ndaj për Kosovën, sepse Kosova ka arrit në këta 10 vite me qenë storje suksesit për kancerin e gjirit. Për derisa ta quj mbrenda 7 viteve të fundit, mbrenda 10 viteve të fundit, 87% grave në Kosovë nuk kanë bë asnjëherë mamografi, tash është arrit që numri i grave cilat bajnë mamografi është dikun 31.100 e diçka mamografi mbrenda 2 viteve gjysë të fundit. Në periudën 22, të vitit 22, të vitit 2023 edhe deri në gusht vitit 2024 është arrit jashtëzakonisht vetësimi gritur i grave për bërjen e mamografisë dhe kujdesin ndaj gjirit. Normal që këtë nuk e kanë bë vetëm profesionistë shëndetësor, por me të gjithë ekipin e mbrapa të programeve të hartuara prej qeverisë, prej Ministrisë së Shëndetësisë, programeve të hartuara prej shoqatave jo qeveritare, edhe prej shoqatave që janë në ndihmë të grave të prekura prej kancerit të gjirit, aq më shumë prej vetë femrave cilat kanë qenë prekuna prej kancerit të gjirit që janë duke dhanë opinionin e tyre real edhe në kohë reale për atë se si duhet femra dhe ballafaqohet me kancer gjirit. Njëkohësisht, kur flasim për këtë vetëdijsim, pa tjetër që dua të falenderoj gjitha mediat që kanë dhënë hapësirë për komunikim me stafin profesional, për edhe me ta gratë e prekura prej kancerit gjirit, për me ngritë vetëdijsimin e grave tjera për kontrola të rregullta edhe kujdes ndaj gjirit. Njëkohësisht pra, e gëzoj ju falenderoj edhe juve që jep një kontribut me këtë program që të ngritet vetëdijsimi edhe ndërgjegjësimi i gruas për bërjen e ekzaminimeve të rekomanduashme për shëndetin e gjirit saj. Vildana, faleminderit edhe njëherë edhe nga ne që pranuat ftesën dhe bashkëbiseduam për këtë temë të këtij mëngjesi që kemi zgjedhur sot pikërisht të flasim me ty. Faleminderit edhe njëherë dhe shpresojmë që herën tjetër të kemi këtu në studion e emisionit të mëngjesit Ditë e Re në televizionin Teuta të bashkëbisedojmë përsëri për tema të ndryshme. Faleminderit shumë juve për ftesën.
Edhe faleminderit për gjithë dëgjuesit që na kanë dëgjuar në këto orë të mëngjesit. Dhe një herë dua t'i përshëndes të gjithë bashkëvendasit e mi, e aq më shumë secilën pacientet që vuan nga kanceri i gjirit, t'i them që në këtë luftë, në këto betejë me të cilat ata ballafaquhen për trajtim, nuk janë vetën, por kanë mbështetjen e familjes tyre, shoqërisë, edhe mbar atyre që i njohin bashkë me profesionistë shëndetësor. Faleminderit edhe një herë prej jush dhe ju uroj shëndet dhe mbarësi në jetë.